Sot në mëngjes në kryqëzimin e rrugës Blagoja Toska me rrugën Boris Kidriç në Tetov, punonjës policie nga stacioni policor për sigurinë e komunikacionit rrugor Tetov kanë privuar nga liria personin BG, 48 vjeç nga Tetova. Gjatë një kontrolli në komunikacion, punonjësit e policisë ndaluan një automjet pasagjerësh Honda me targa të Tetovës, të cilin ai e drejtonte, dhe gjatë kontrollit është konstatuar se ai ishte në ndikimin e alkoolit, përkatësisht janë matur 1.65 promile alkool në gjak. Pas dokumentimit të plotë të rastit, kundër tij do dorëzohet kallëzim përkatës sipas nenit 297A të kodit penal, drejtimi pa kujdesshëm i automjetit motorik. Mbrëm punonjës policie nga sektori për punë të brendshme Tetov në bashkëpunim me Departamentin për Krim Ndërkufitar, Mërgim, të huaj dhe riadhëzim dhe Inspektoratin Shtetëror të Tregut Tetov kanë kryer kontroll aksion në një objekt hotelerik përgjatë autostradës Tetov-Shkup. Gjatë kontrollit për shkak të keqpërdorimit të qendrimit turistik, përkatësisht qendrimit në kundërshtim me qëllimin, është ndaluar ZH, 47 vjeç nga Republika e Shqipërisë. Ajo është mbajtur në stacionin policor për procedurë të mëtejshme dhe kundër saj do të vijojë para shtresë përkatëse. Mbrëm në orën 22:20 në stacionin policor në Gostivar, BU, 44 vjeç nga Debreshi, ka denoncuar se rreth orës 22 në lagjen Tullana në Gostivar, ndërsa drejtonte një taksi automjet Passat me targat Gostivarit, është sulmuar fizikisht nga një person, po ndërmerren masa për zbardhjen e rastit. Dje në orën 17:10 në sektorin për punë të brendshme Tetov, nga Spitali Klinik Tetov, është denoncuar se tek ata janë dërguar PA, 28 vjeç dhe SA, 30 vjeç, të dyja nga fshati Zhelinë e Tetovës. Sipas denoncimit, ato para një objekti shitjeje në fshat janë sulmuar fizikisht nga kusherirat e tyre AA dhe BA nga i njëjti fshat, po ndërmerren masa për zbardhjen dhe dokumentimin e rastit. Dje në orën 13:25 në stacionin policor në Gostivar, VQ, 33 vjeç nga Gostivari, ka denoncuar se i është vjedhur një automjet motorik pasagjerësh Kadi me targat Gostivarit, i cili ishte parkuar në rrugën 101 tek një autolyrës për riparim dhe me qelsa në brav, po ndërmerren masa për gjetjen e automjetit. Dje në orën 10:05 në Gostivar, punonjës policie nga Gostivari me urdhër gjyqësor ka ndaluar personin DN, 31 vjeç nga Gostivari, i cili ishte në kërkim për vuajtje të dënimit me burg për vepër penale të kryer sipas nenit 297, paragrafi 2 të kodit penal. Ai është dërguar në institucionin ndëshkimor penal Burgu i Tetovës për vuajtjen e dënimit. Dje në orën 11:20 në policinë e Gostivarit, LL, 70 vjeç nga Gostivari, ka denoncuar se nga shtëpia familjare është larguar reja e tij AL, 33 vjeç së bashku me 3 fëmijët e saj të mitur, po ndërmerren masa për gjetjen e personave.